mbrëmba këtu nga Koavizion, jeni me edicionin e sportit total, po e afrohemi fundit të aktiviteteve për këtë fund vit me futbollin që ka zhvilluar ndeshjet e fundit për këtë vit gjatë fundjavës. Në këtë edicion të sportit total, në kuadrë të bisedës do të flasim për basketbolin e Kosovës, ndërsa në pjesën e dytë na presin ngjarjet e tjera vendore dhe ndërkombëtare nga ky weekend. Fillimisht, shohim si zakonisht kryetitujt e këtij edicioni. Bardhe kaltrit në krye. Prishtina siguron që rekfinalin e Kupës së Kosovës mbyll vitin e krye të futbollit kosovar. Kompletohet që rekfinalja. Perunikeri fiton thellë në Klin. Trepça 89 në vazhdime e kualifikohet edhe Kika pas fitores ndaj Istogut. Pa humbje, basketbolistët e Prishtinës fitojnë derbi në letër ndaj Yllit, 11 ndeshje pa humbje në Superligë. Udhëheqin The Reds. Humbja e parë e Manchester City-t në Angli i mundson Liverpoolit të marrë leadershipin në Premier League. Është mbyllur gjera e 12 e Superligës së Kosovës në basketbol. Do të shohim me njëherë raportin e ndeshjes Prishtina-Yllit të përfunduar pak më parë për të kthyer këtu në studio për ta diskutuar gjithçka sa i përket basketbollit të Kosovës, Prishtinës dhe garave ndërkombëtare. Prishtina realizon fitoren e 11 nga 11 ndeshjet e Superligës duke mposhtur Yllin me rezultat të bindës 96-67. Në këtë ndeshje prishtinasit ishin në epërsi nga fillimi ndeshjes deri në fund, duke mos e rrezikuar fitoren në asnjë moment. Ndeshja ishte e barabartë vetëm në minutat e parë të takimit me vendasit që nisën të shkëputeshin në rezultat. Falojës së mirë nga Dardan Berisha, Prishtina mbylli 10 minutën e parë në favor të tyre, 30-17. Kryeqytetasit vazhduan me lojë të mirë edhe në qerekun e dytë me një seri prej 9-2 për rezultatin 39-19. Në pushim shkuan me rezultat 58-26. Në pjesën e parë, lojtari më efikas ishte Berisha me 21 pikë të shënuara. Në periudhën e tretë, trajneri Damir Mulla Omerovic inkuadroi në lojë lojtarët të cilët kanë më pak minutazh në ndeshjet ndërkombëtare. Përkundër kësaj, Nikoqerrët arritën të ruanin nëpërsinë e krijuar për të hyrë në periudhën e fundit me rezultat 84-48. Edhe qereku i fundit ishte i ngjashëm me Prishtinën, që arriti të ruante mirë nëpërsinë për të shënuar fitoren 96-67. Lojtari më i dalluar të vendasit në këtë takim ishte Dardan Berisha me 32 pik, 4 kërcime dhe 3 asistime. Okay, it was not easy, you know, I think that we have... Nuk ishte e lehtë pasi kemi luajtur ndaj një skuadre shumë të mirë. Në këtë duel, kemi luajtur mirë në mbrojtje dhe kjo na bëri fitoren më të lehtë. Duhet ta potencoj se kundërshtari ka kualitet, por ne ishim shumë të koncentruar, duke luajtur mirë edhe në fazën e sulmit për të arritur deri te fitoria. Pas kësaj fitoreje, Prishtina mban pozitën e parë në Superligë me 22 pikë, ndërsa Ylli rënditet në pozitën e tretë me 19 pikë. Këto janë rezultatet e gjirës së 12, Trepça, Boreja, rezultati thellë në favor të Mitrovicasve, 136-70, Prizreni poshtë nga Ravecin, 66-83, Lipjani poshtë në shtëpi hum nga Bashkimi, 77-88, dhe Prishtina Ylli, 96-67, në tabel, në kryet të tabeles të renditjes Prishtina, 22 pi nga 11 ndeshje, një ndeshje më pak, Ravecin në pozitën e dytë, 20, Ylli, 19, Trepça, në pozitën e 4 me 18 pikë, paqësa ka dhe Bashkimi një pozitë më poshtë. Këto janë skuadrat që do të synojnë play-offin, Prizreni, Boreja në pozitat 6-7 nga 15 pikë dhe Lipjani i fundit me 14. Prishtina e pam e vetmja skuadër pa humbje, mirë po dhe pa konkurencë në kampionatin e Kosovës. Të mërkurën nis faza e dytë e FIBA Europe Cup, aty ku skuadra e kishte kaluar me sukses dhe kishte arritur suksesin historik duke kaluar fazën e parë të grupeve në këtë garë ndërkombëtare. Për të biseduar për Prishtinën, basketbollin në vendin tonë, kemi të ftuar sonte basketbollistin më të mirë të kësaj skuadre, basketbollistin më të mirë të Kosovës, Dardan Berisha. Mirëmbrëma, mirë se erdhe, Dardan. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. E pam edhe nga raporti edhe nga kjo, Prishtina si vjet 11 ndeshje, 11 fitore, pa konkurrencë në kampionatin e Kosovës, përfshirë edhe ndeshjen që e zhvilluat pak më parë. Po, definitivisht këtë vit kena ekipën, më thonë, më të mirën.
pse nështë liga është pak ma interesante se prej venit 2 diri të venit 5-6 është ka gjaj barabartë edhe ato ekipe po luftojnë me zveti për ven playoff. Po na definitivisht e kena ekipen për Evropë, më i me thonë se jena një nivel ose 2 ma për para se këto ekipe tjera. Thjesht e kena ka gja letë më i me thonë në ligën e Kosovës, po thash, ekipa janë është e përqendrume për Evropë, është e komponume nasi, për qatë kompeticion, kështu që definitivisht edhe këta lojtarë të ri edhe lojtarë kundështarë që luajnë kundër neve në Kosovë, normal që motivohen edhe kanë rastin me lujtë kundër lojtarëve është ma të mirë ose të mirë, kështu që definitivisht na thash, jena të përqendrume për FIBA Cup, që aty është koncentrimi jonë maksimal. Çfarë po ndodh si vjetë në basketbolin e Kosovës? Mungesë e konkurencës? Po, definitivisht rivaliteti mungon ligës, prej që nuk është Peja edhe Trepça në atë nivelin që fare ka qenë, më e me thonë, 15 vite mas luftës. Edhe bashkimi deri diku këtë vit është pak më i dobët se këto vite tjera. Çato tri ekipe kanë bërë rivalitetin pak më interesant me Prishtinën, edhe liga kon me rivalitet shumë më të madh. Po çajo e pëmogam po besoj ligës së Kosovës, po thash, nëse kshyrim me nivel pri vani 2 deri më i më thon të 6 janë shumë barabart. Na jena momentalisht në nivel më larg, po definitivisht rivaliteti ajo që ka qenë mes PS Prishtinës, Prishtina Trepça, kështu që ajo i mungon ligës definitivisht. PN, e përmende PN që i mungon basketbolit Kosovës, e vërtet si vjet, është skuadër që është përjashtuar për shkak të borxhe, për shkak probleme me FIBA, aty e bërë shumë i njohur te PEA, do të thotë kur ke ardhur dhe ke nisur karrierë aty. Si e sheh këtë momentin e PEA-s, rastin e PEA-s? Definitivisht është koha më e keqe e basketbollit PEA-s. Gjithmonë ka pas basketbollista të mirë PEA dhe është për një më keq edhe më më thon shumë keq edhe për sportin e Kosovës, po edhe për basketbollin normal që PEA nuk është po më thoj hera e parë mas luftës që nuk garan ligën e parë, kështu që Super Ligë, kështu që definitivisht i mungon, unë aty kom lindë normali edhe ju më kryu si lojtar, po ka dhe shumë talenta atjerë që për një me, jo veç në pej, edhe në vene tjera, po të thjesht duhet me punu ma shumë, për na mungojnë lojtarët vendorë, po shqitë dhe në reprezentacion, kena nevoj për kvalitet vendorë, nështë ta ma shumë, kështu që, po besoj që edhe PEA ka më këthy definitivisht se aty për një me njerëzit e dojnë basketbolin edhe... A ka sinjale kështu duke qenë se ti aty afër PEA-s? Momentalisht s'ka diçka që une e di, thash, është në krizë, ka gja të fillë, po besoj që, thash, shpresoj që ka më këthy edhe definitivisht ka minimum basketbolin Kosovës shumë. Me gjitha, Dardani është të të Prishtina, është arritur e përmendëm suksesi më i madhe një skuadrë kosovare në basketbol, kalimi i një rrethi në FIBA Europe Cup. Është lige kategorisë 3-4 në Evropë, mirë po për Kosovë është... Po, tash me më thonë, ju më bo disa liga në ligën Evropës, është përveç Euroligës, e cila është definitivisht pa konkurent, këto liga tjera nuk kanë shumë dalim, nuk mund është, nuk mund me thonë se për para ka qenë që ashtu, po tashti nuk, nështë amas Champions League, po është shumë është i njajshëm, plus tashti ka ekipe që jënë kampione me pështetet dë veta dhe lujnë FIBA Cup, edhe ekipet prej venit 4-5 Champions League-ës kanë mu bashkë kanë gjitë në FIBA Cup, kështu që për një me FIBA Cup ka me konë shumë interesant edhe është këtë vetë, ndo është ma e fort ando njëherë. E thashë është shumë e nxeshme, se në vitin e kalium këm luajtë në Champions League me Nimburgin, me ekipin Czech, edhe më i me thonë që definitivisht nivellë është shumë i nxeshëm i FIBA Cupit me Champions League-in, sidomos këtë vit, normal që është edhe Euro Cupi aty, kështu që ligat ju ndonë, në disa liga këto në Evropë, kështu që ju mbo, se cila u bo shumë e barabartë me njëna tjetërën. Për neve është, thashë, moment historik për me kalu grupin, kom të ndu me Prishtinën, me arrit atë qëllim, ma në fund u arrit, definitivisht të ashtin hënë, si na durzun, nuk u kry misioni janë, të ashtë misioni tjetër është për me kalu grupin, që ka me konë të për fështirë,
kena ekipe tepër të forta në grup, po prapë se prapë s'kena më dërzu definitivisht në Prishtinë se cila ekip ka me pas probleme me neve. Sezoni nisë, sezoni ri, apo faza e dyte e kësaj gare, FIBA Eurocup, nisë të mërkurën, keni përbal një skuadrë Gjermane, Würzburgun, San Oliver Würzburg, aty nisë në rukëtimin, për fazën e dytë, sa njëni këtë kundërshtarë? Më i me thonë, alo, si na se këra njësë më përgadit, fillojnë prej nesër, mi të martën shkojmë në Gjermani edhe të mërkurën, luhet loja. Unë e di se ka edhe lojtarë edhe Jordan Hulci, cili ka lujtë në Prishtinë luna aty, po e ka një ekip që janë 12 lojtarë, ka në rotacionin shumë të madhë, po kanë shumë sukses edhe në FIBA Cup, kanë lujtë te për mirë edhe në Ligë Gjermanisë, po lujnë, plesat kanë fitu si mësafirë, kështu që me në ligë shumë... Pas një shumë i për cilë. Po, ja, unë kështu përsari është normal që përgaditëm krejtë. Unë e thash të hanën, do me do nesër, fillojmë përgaditit kështu matë detaje për ekipin i cili ka me konë shumë kundërshtari fort, ndoshta edhe mu i me thonë favorit me Karshiakën për me fitu grupin. Na s'jena outsidera qysh edhe po flitët, thash në Prishtinë se cila ekip ka me pas shumë fështirë, me atmosferën qëfare e bojmë plisat, tifaz, edhe na definitivisht po lujmë ma ndryshën në Prishtinë, kështu që definitivisht po prejtet një basketbol shumë cilësor. Personalisht për ju, kë vetë kë edicion në gara ndërkomtare po flasë, sidomos të FIBA Eurocup, keni qenë protagonist po thojse në gjitha ndeshit, edhe FIBA e ka përmendur disa herë kështu lojtari që duhet të ruhen ekipet e tjera. Definitivisht unë për shata dhe ju më këthy edhe motivimin që fare kamën e kur të lujnë në Prishtinë ose në Kosovë është me me thonë dy arma e madhë se kur lujnë në Evropë. Normal, kur të shkojnë në Evropë, unë e lujnë si lojtari huj, po ka lojtar shumë të mirë aty dhe ai përgjësia nështë ashtë shpërndohet pak ma shumë. Këtu thash ka munges lojtarëve vendore dhe për ata dhe Prishtina në qysh me me thonë pa mu është pak ma ndryshe, ka nevoj për identitet me me thonë edhe normal që unë e më konë aty gjithë me përkra dhe klubin, po dhe basketbolin e Kosovës. Kështu që ju mënu gjdo loj me 100%, më i me thonë që në disa loj në ashtas s'kom lujt, mas mirë të qysh unë e di, po normal që kam edhe fështirë se kundërshtarë. Këtu ka ndiku edhe kundërshtarë që normal që përgaditën ma ndryshe, po asi ma ndryshe, mbrojnë mu, po thash prap, unë i pranoj sfidat edhe definitivisht kom e konë hala edhe ma mirë 100% gati për këto sfidat të radhës që vare i kena në FIBA Cup. Si ka qenë për klubin suksesi, kështu se ka pranojnë FIBA Euro Cup? Definitivisht në dy gjiro para si më kry grupin, veç e kena di që jena kvalifiku, kështu që thash i nga konë shumë të mirë edhe kena rritë për një meni një sukses të madhë, klubin normal që e ka prish shumë mirë, po besoj që edhe tifozët edhe njerëzit edhe dashamirë basketbolit po dhe të sportit. Kështu që tash me kalu edhe këtë grupi shkom për një me diqka fantastike. Kom dëgju që në Gjermani kanë me ardhë plët njerëz që kanë me na përkrat. Dhe ambasada e Gjermanis ka bërthirje që t'jenë tifozët. Po të regon që Prishtina po banemen edhe në Evropë edhe në diaspore edhe njerëz po vinë me na përkrat. Kështu që qaja është, më i me thonë, kryesorja e një ekipit, definitivisht tash kena me shku për me luftu, për me fitu, edhe po thëmë që ala misioni janë s'ka përfundu. Sezonin e njësë, me një pjesë në gjitha garat, sezonin e njësët në Ligën e Kampionëve, Champions League, të basketbolit, ndeshe e parë, shkoj shumë mirë, këto në krye qytet, 20 pike e përsi, që fa ndodhi në Hollandë, ndeshe e këtimi? Kjo vetë o kom pak ma i fështirë në është për neve, saj për këtë përgaditjeve për Prishtinën, po foli pre filimit sezonit, s'këna pas para përgaditje, ose treninget zbashku, se na e na konë me reprezentacion në atë ko, ekipa janë veç me të hujnë, është ka ushtru në Prishtinë, kështu që e na konë shumë në lamë, o konë i trener tjetër. Lojën e parë, mu i me thonë që edhe vetë më befasu qëfar basketi i kena bo dhe qësh kena lujtë edhe e kena dominu një ekip i cili është tepër i fort edhe i cili gjithmonë lufton për Final Four FIBA Eurocupit. Edhe në lojën e dytë definitivisht ata jam përgatit shumë a mirë e na e kundërta edhe u presh në pjesën e parë. 20 pik, një ekip serios në dështas? Ja, nuk është në basketbol, ashtu se për 5 minuta mundet më bua, jo. Mas partë ata ja kanë fillu nëse më kujtojt 3-2, do me thonë. Veç minutat të parë,
thuja u shkri krejt e Persia, kështu që tani na jena majtë edhe definitivisht s'kena pas shansa edhe me kalu. Po, një farë mënyrën, mu e me thonë tash intimisht, nështë ta ma mirë që ka ndodhë që ashtu, edhe u bo një farë revolucioni mrena në ekip edhe për shta është suksesi në FIBA Cup, ku definitivisht që aty e meriton Prishtina me lujtë. Kishim në moment të gati nise ta përmende ato, e kemi një pamje cilën ti veç e din çfarë ka ndodhur aty gjatë pjesës së parë të këtij takimi kundër skuadrës Donar Groningen, kishit një fërkim me këtë Divine Miles. Ai pas përfundimit të pjesës po çfarë ndodhi aty në fakt? Po ti një ai ndoshta më fakt ti ai ka pas faj, po është kështu me fol kështu nas në këtë aspektin kështu. Se tash mos ju çeksu gjokrat bila në fol. Tash na jena shumë mirë, po që thojmë na u kon mas oferti aty për më për Lovish. Definitivisht që kjo është problemi që s'u ditë rolet edhe unë aty jam ndoshta mas Edmond Azemi lojtari më i vjetri, Divine Minds është lojtari më i ri. Edhe kur i kam thonë diçka normal, aja se ka ditë as sa vjet i kam, as ndoshta emrin s'ma ka ditë se krejt çana ka rom bashk me ushtru ka qenë 2-3 ditë ndoshta edhe. Edhe ndoshta mënyrën që s'ma ka kthy ai atë bisedimin çfarë na kena dashur me, po sokon më i miri. Edhe unë e nina pak si ma gjak ma temperament, kështu. Ma temperament. Po, shqiptarë, o qa. edhe, po, definitivisht me njerë mas lojës, ja kena zgjatë njën i tjetëri dorën, edhe ta shë kena kontaktën shumë të mirë. Trajneri me njerë pasoj ndeshë u shkarkua, u largua, ashtu u tha, do të nga klubi. Na kena pas edhe probleme. Moria i përgjithsin kështu, apo po, klubi edhe, ala? Edhe në ligën e Kosovës, në fillim që atëherë u vrekit që ka diçka mungesa se një farë slushim qashë rrethshëm qashë i mirë. Edhe klubi e vrejti, edhe para përgaditje në është një konë disa luaj që së në konë matë mirët. Ka në janë edhe e kanë marë trenerin e reprezentacionit i cili është mas parti ishë lojtar i nivelit evropian, kështu yll i basketbollit evropian. Ka fitu gjithë shka si përket, kështu. Ka lujt nivelin matë nalë. Damir Mullavimerovicit ta që për. Edhe ka ardhë, edhe po besoj që ka bo një punë të e për të mirë, sidomos në atë aspektin atmosferës edhe ndamin e roleve, kështu që tash definitivisht pëllujmë shumë a mirë edhe thash dy gjëro para si më kërë grupe. Qëfar kanë ndryshu kështu nga loja, nga taktika? Gjithë shka, mas parti, unë e thash problemi, fillim u konë që nësë këna pas as akcione, as kërgjohë, së këna pas ku më këmë punu. Edhe pri që ka ardhë, kjo normal që e ka shtijat sistemin, qëfare, kjo do me lujtë edhe ka ndru krejt loja jonë, kështu që thash, jena të lujtë shumë mirë, edhe për mu panë, është shumë bukur, kështu që definitivisht jena rrugë të mirë për... Ajo të ashtë është histori, krejt që akon letmet, ajo mas, kështu që të ashtë... Dhe ka qenë histori e mirë, kështu për mbyllje... Po, të ashtë është... Prishtina me kalu një fazë të tiba Eurocup. Po, edhe të ashtë për një me... Qasi ekipe me të ardhë në Prishtina është për një me interesant, edhe të ashtë... Kanë me ardhë me po që edhe na dim edhe më organizu edhe me lujtë, mi kalzu edhe Evropës, edhe të ashtë që misioni jonë s'ka përfundu edhe po besoj intimisht që kem shansa për me kalu grupë. Një lloj befasie kështu, për kundërshtar keni e përmendëm ekipin gjerman Pinar Kashiaka, një skuadër tepër e njohur edhe në Evropë edhe në Turqi kështu, edhe një skuadër ndoshta pa njohur për ne Shonoki Olaj në Hungari është tepër e njohur, kampioni shumë fish. Sa ashtu ata janë edhe shumë vite luajn në liga ndërkombëtare, edhe janë shumë ekipe fort. E dim edhe disa lojtarë që luajnë aty unë një personalisht për një më lojtar kalibrit evropian, më i më thonë. Kështu që definitivisht tash ekipe do të ska edhe në grupin e parë s'ka pas, po tash të është për një nivel tjetër edhe sfida janë ka me konë shumë e madhe, edhe po gëzohem që jena në qatë e rangë edhe FIBA në është apëna veçan. Definitivisht nëse s'kena me kalu grupin, më i më thonë, për atmosferë kena me kalu krejtve. Për atë edhe ka shuar disa herë FIBA dhe ka prezentuar shtu materiale ndryshme. Sala është një nga problemet e më dha ku luan Prishtina, ku luan Dardoni, edhe ndoshta sonte ka qenë një nga ato momente cilat është vrejtur ai problemi i sa kohësh.
përveç problemeve të tjera që disa herë FIBA ka bërë probleme, ndoshta nga viti tjetër nuk do të lejas luën ndeshjet aty në gara ndërkombëtare. Problemi janë është që pas sporti na më ushtrues më që është duhet, domethënë më stërvit, më përgatit për ndeshje, s'është çash ftoft, saqë na është sporti dorës e më jak në smuj me lut aty, kështu që për ne është një problem që duhet më zgjidhet sa më shpejt. Edhe jo vetëm për neve aty luajnë edhe handbolli, voleybolli, janë disa sporte domethënë, gjitha sportet që janë mbrana luajnë në pallatrinisë edhe aty s'ka nxemje, për ne është problem shumë i madh. Edhe pse për ndeshje unë besoj që kanë më bën një farë nxemje që ka më leju... Që është zgjidhje e përkoshme. Përkoshme, definitivisht. Unë e kom thonë edhe ma herët, Prishtini se vjen një salë komplet e re, e cila kom mundet më marrë edhe me kategori 3-a, me juniora, me kadeta, me pas një salë që multifunksionale, më i me thonë, që mu i më shfridzu edhe për rast e tjera, kështu që definitivisht edhe Prishtinës si qytet i vjen, edhe Kosovës si qytet i vjen një salë e re, cilën mujmë mi bo aktivitetet, mu i me thonë normale, këto janë kushte normale, s'po ljubim nga kur gjo, speciale, veç mësë me pas për një me sët, mësë me pas në dzemje, është problem shumë serios, mu i me thonë. Ku do tjetë, cila do tjetë e ardhmja Dardanit në këtë edicion, përfshirë, natyresht edhe pjesën tjetë të vitit? Zakonisht, ke marrë pjesë me Prishtinën, FIBA Europe Cup, pa fat edhe me njerë je largu, tash kjo është situatë krejt tjetër? Kjo pak karriera e me, po shkam në tempo dinamike, me thonë kështë non-stop, po ka levizje. Amo, unë kam qef sfida edhe sene treja, po thash motivimi edhe qëlimi e maj madhe është me Prishtinën me arritë sa ma largë. Normal që edhe Prishtinës, po dhe mu nuk më konvenon nëse nësë këshim marrë pjesë në gara ndërkombëtare për une me qëndru këtu, sidomos në qëtë nivel qëfare është momentalisht, kështu që basketbolli Kosovës, kështu që deri sot është Prishtina në FIBA Cup, unë kam e kona të. Pavarësisht kontratës që... Po, unë kam pas kontratë deri me 20 nëntor, po para prakisht jena marrë vesh me udhëhecat e klubit për me qëndru prapë të ashtin në atë fazën deri me 6, kur të është ndeshja e funit fazës 2. Po në thash, po shpresoj që kena me vazhdoj, nëse vazhdoj ma tërë, ndoshta dhe rideni në fund të edicionit. Për mu, mas mirë dhe është me konë shpe, po besoj që edhe veç edhe nivelli me konë i ligës të Kosovës, nështa pak ma i nalt. Ndoshta në një anarë si zakonisht që është bën këtë ndryshimet e ekipët. Bo, ndoshta kur si djetë, kështë që po shpresoj që më ngritë basketbolli Kosovës, normal edhe në ka me konë aty për minimu somaj edhe në edhe ekipit, po edhe reprezentacionit Kosovës, po edhe basketbolit në përgjësi. Oferta a ki kështu për momentin, sigurisht duke i partë të ndeshe tua? Po, mas një mburgit e këm pas sezonin shumë të mirë atje, edhe e kena fitu dhe kupin edhe titullin e Qekis, edhe jena hinë top 6-met në Champions League, për një me këm pas oferta, edhe i farë mjëre reputacionin jam në Evropë halon ngritë ma shumë, kështu që një farë mjëre edhe menagjeri jam edhe njerëzit më i me thonë kështu pak jem befasu pëse unë e kom jem këthy prapë përshtim për thash shumë sene më këtu më grejnë për me ardhe dhe është normal familja krejt qaj i ka mëne këtu kështu që definitivisht thash sa ere ka sfida që më i menimu Prishtinës ose Kosovës në basketbol kom e kono në aty kështu që ta është jam Prishtinë, jam shumë i gëzumë që jam këtu edhe që po arrim suksesën. Në rast se nuk kualifikohet Prishtina FIBA Europe Cup tutje, do të luhet edhe në Balkan League, do të jesh për atë pjesë, e ke menduar? Atë nuk e dina, veç kena folë për FIBA Cup edhe që ajo është koncentrimi janë kryesor dhe së misioni janë kryesor. Dere me 6 shkurt jam këtu tani, këshyrim që kam ullu. Do të flasim pak edhe për Kosovën, kombëtare në basketbol. Vjen së fundit nga dy ndeshje të humbura me Rumaninë dhe Maqedoninë. Në total, 3 disfata. Po. Kam mbetur vetëm ndeshja me Rumaninë, kështu në Prishtinë. Çfarë ndodhi kësaj herë? Definitivisht Maqedonia ka bërë ekipe ndryshe dhe jam përgatit shumë më mirë se qysh kena lujt me ta verës që patëm fitu. Nështë edhe nga kanë në qëmu dhe për që ta definitivisht jim përgatit shumë, e në anën tjetër s'kena pas fat, edhe me lojtarë të huj,
s'kan mujt me ardhë, ka pas lëndime, Erjoni u lëndu. Ka t'in qëto ndeshe, një ekip pothuaj se ndryshe, kështu? Po, e, neve, për neve një lojtar me na u lëndu, me më thoni 5 është parë, është një munges të e për madhe se rotacioni është shumë a i vogël, plus utimi o konë shumë i fështirë, kësa i radhe, dy ndeshe i këna lojtë si mësafer, na e dim që si vendas jena shumë shumë atë fort, me Macedonin në fund këna hup. Mas lojës me Rumanin, cilën po besoj që na këna duft me fitu dhe këna lojtë te për mirë, po... Edhe në fund, kështu tash, ne jemi mësusi si shqiptarë, pak mi përmen, të gabimet e gjyqtarë, po në fund... Po, ka pas, po, aty pak, po, diqka, kështu te paullat me me qëllim. Neve na mungon edhe reputacionin të referat, jena ekipe e re. Kështu që thash, nështë anë s'pu du me hi a ne, po kanë mujtë edhe me se me referu edhe faull me qëllim edhe aty kër e morëm topin. Se ishin ato, do të më këthy një ekip prej minus 10 në minutën e fundit. Me njerë, një pik më fund kem edhe bënëm faull me qëllim. Po thash, kjo është eksperiencë shumë e madhe për neve. Thash, s'këna pas shumë fat, rotacioni konë shumë i vogël. Mas ndeshës me Rumanin, cilin e këna dhonë 100% në shtatë, se cilin atë tam të funit. Jena shku Macedoni mas 72 ore, këna pas ndeshëm, o jena konë shumë të lodhën, definitivisht deri... Pra këtë demotivum kështu prej prej? Deri 20 minutat e para alo jena majtë ose 25, po tani definitivisht s'këna pas forcë. E Macedonia ka pas vishë një ndeshë, do më dhonë vishë me neve, edhe jëmë përgatit maksimalisht për qatë ndeshë, kështu që e këna pas shumë fështirë me ta, dhe pëse thash, këna luftu, i këna jepë maksimumin, djemë, sidomos këta tritë, kanë lujtë për mirë, është eksperiencë shumë e madhe për ta, edhe me pa ku janë, edhe me di qka pi për e të ardhë, në kështu që prej këtë mvesaneve, humbjeve, në është ta mas shumë të mësosh, kështu që pi marim sanët pozitive që kanë mujtë me ndodhë, këto dy deshe, ta është këshyrim, definitivisht me Romanin këna me konë ekip ma e mirë, definitivisht edhe Rioni, besoj që ka më këthy, edhe lojtari Amerikan, po besoj që ka me ardhë, kështu që definitivisht këna me konë ekip shumë ma i fortë dhe shumë ma mirë të përgatitur. Plus këna pas kohë heqë më përgatit për këto në dy ndeshe, ekipi konë gati komplet tjetër, kështu që ka pas shumë probleme që thash s'këna pas fatë. Cilat janë gjasat, ndoshta kësoj radhe për kampionat e Europian, nga ky grup është problem, kështu të synohet mirë, po... Tash, duhet na me fitu me Rumanin, po duhet me fitu me Rumanin në shkurt, nëse fitojmë plus 6, tani luajmë prap para kvalifikime, kështu që kem hala shansa, ka hala shumë loj, për neve ka me konë që hala shumë. Një ekipi mirë, një ekipi ri, po formohet i Kosovës, shtu trajnerit përveç të Prishtina që është edhe të Kosova i njëti. Po kjo është alden edhe e mirë se mundet mi përcjellë letartë, edhe pëse na për një mes këna pas kohës, si na konë shumë të angazhum me ndeshët FIBA kapit, dhe që aty u konë kretë përqëndrimi janë, ama definitivisht është kena fatë që kena një trener me emën qëfarë është Damir Mola Omerovic në reprezentacion, po dhe në Prishtinë, kështu që po besoj që hala kena shumë punë dhe kena hala shumë që ka për me kalëcu. Shpresujmë që do të tjetë ashtu. Dardan, falenderoj shumë që ishe në këtë pjesë të parë të bisedës, folim për gjithë shka. Ju e keni ndeshe në radhës tani me Würzburgun në FIBA Europe Cup, faza 2, aty ju duhet përveç cilësis edhe fatës. Definitivisht tash edhe fatim, besoj që s'kena me pas probleme me lëndime, edhe kena me kërë 100% përgaditëm për mi fitu këto ndeshe, kështu që po besoj që edhe njerës kanë me ardhme na për kra, edhe këto edhe atje pëse jo, kështu që një kohë shumë e mirë për Prishtinën, po edhe basketbolin e Kosovës, me shumë probleme në ligë, po ndoshta që na me Prishtinën i na të bërë një punë shumë të mirë. Faleminderit shumë që ishte. Shumë faleminderit për ftesën. Shikues të nderuar, për pak çast do të vazhdojmë me pjesën e dytë të sportit total me bisedën tjetër që do të flasim për Kupën e Kosovës në futboll dhe ndeshjet e fundit për futboll gjatë këtij viti. Shihemi pas pak. Koha për bisedën e dytë në studio do të flasim për Kupën e Kosovës dhe ndeshjet e së tetës së finales me të ftuarin ton analistin tashmë të përhershëm të futbollit Erdin Ashani. Mirëmbrëma, mirë se erdhe Erdin. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Janë zhvilluar ndeshjet e së tetës së finales, janë mësuar 8 ekipet çerek finaliste, kështu një përmbledhje e shkurtër para raporteve si e ke parë këtë fundjavë me ndeshjet e kupës. Mendoj se me digital Kupën po mbyllet viti 2018, do të thonë për futbollin e Kosovës, kështu që ka pas befasi. Kisha me thonë befasia me më madhe është Kika, që për herë të parë sa kam informacionin
në histori të klubit më rinë qerek finale. Tjerat kanë qenë, thuja se, të pritura. Dërsa vetëm të sajtë përket Besa Vllaznimi që nuk ka pas thuja favorit, tjerat gjitha favoritet, unë e kësha thonë, kanë shku tutje. Dhe shojmë rubrikat një nga një, nisi me Liria Prishtina, ndeshjen e zhvilluar të shtunën në Prizrenë, një fitore e thellë e Prishtinës. Mirë, përshojmë në raportin e detajuar në vazhdim. Prishtina ka kaluar në çerekfinale të Kupës së Kosovës shumë lehtë në ndeshjen e parë, javën e kaluar, përderisa me Drenicën siguroi rrethin tjetër përmes penaltive. Të shtunën në Prizren, Bardhëkaltrit shkelën Lirinë me rezultat të thellë 4-0. Prishtina ishte dominuese në përparim thaqi, duke mos lejuar vendasit që tu rrezikonin fitoren në këtë përballje. Pas disa rasteve, ndeshja zhbllokohet në minutën e 41 dhe është një ish futbollist i Lirisë që ndëshkoi skuadrën prizrenase. Meriton Korenica pasi pranoi topin nga Ergun Ahmeti, shënoi kundërisht skuadrës së tij për epërsinë e Prishtinës. Pas disa avantazhit, prizrenasit kërkuan penalti pas këtij dueli, por gjyqtari kryesor i ndeshjes, Mervan Betullahu, nuk tregoi në pikën e bardhë. Mysafirët në fund të pjesës së parë, pas një aksioni mirë të ndërtuar, sulmuesi Khalid gjen bukur në zonë Ergun Ahmetin, i cili nuk gabon nga afërsia për 2-0, me të cilin rezultat ekipet shkuan në pushim. Kur pritej reagimi prizrenasve në 45 minutëshin e dytë, një gjë e tillë nuk ndodhi. Prishtina kishte mundësi të mira shënimi me Korenicën dhe Arber Hoxhën, por ishte portieri Flamurgashi që u mohoi golin. Portieri prizrenasve ishte i pafaqe në minutën e 73, kur në tentim për të larguar topin, ja fali sulmuesit të Prishtinës Khalid, që nga afërsia me lehtësi shënoi për 3-0. Loja mirë e Bardhëkaltrëve u kurorzua dhe me golin e 4-të, të cilin e realizoi sërish Khalidi, pas një kombinimi ndërmjet Osmanit e Boshnjakut. Normal, dy golet e parë na ndihmuan shumë për të pasur një qetësi në lojë. Goli i tretë pastaj vuni vulën çdo gjë. Unë ishte ndeshje shumë e rëndësishme për ne, për faktin se pretendojmë në të dy anët, qoftë në kupë, qoftë në kampionat. Gjithashtu ishte rëndësishme për mbylljen e vitit, sepse e dim që kjo ishte ndeshje pa kthim mbrapa. Këto janë gjërat të përgjithshme që mund të them, megjithatë jam i kënaqur nga përgjithësi, nga komplet impenjimi i lojtarëve gjatë kësaj periudhe. We create alone these two goals, so ne provuam përbëm disa gabime në pastime që na kushtuan shumë. Na vjen keq për rezultatin, por është një ndeshje e kupës dhe duhet të mendojmë më shumë për kampionatin. Më vjen shumë keq që humbëm me këtë rezultat, pasi besoj që në rast se do të akordohej penaltia kur rezultati ishte 1-0, ndoshta do të ishte ndryshe takimi. Prishtina me këtë fitore e mbyll vitin 2018 në pozitën e parë në Superligë dhe kalon tutje në çerekfinale të Kupës së Kosovës. Shorti për çerekfinale dhe kundërshtarin e Bardhëkaltrëve do të hidhet të martën me 11 dhjetor. Prishtina si fituese kupës nga edicioni i kaluar, fiton bindshëm thellë ndaj Lirisë 4-0, që nuk u duk se në këtë takim Erdin kishte hyrë për ta fituar ndeshjen, pavarësisht se i pam nga sekuencat një penalti e pa dhënë ndaj Lirisë, cilën edhe trajneri italian i kësaj skuadre tha se do të mund të ndryshonte diçka në ndeshje, duke parë këtë ndeshje. Unë mendoj se nashta kishte mund me ndryshu përkohësisht, po nëse e shikojmë ndeshjen kështu, unë mendoj se edhe Prishtina ka menduar vetë që ka me pas shumë më vështirë ndeshjen. Sepse të fitosh me në një rezultat 0-4 në Prizren është shumë e vështirë. Po kisha më thonë në anën tjetër se Prishtina ka kryer ndeshjen pjesën e parë, se nuk kemi asnjë skuadër që ka arritur Prishtinës t'ia shënoi dy golla. E lemo një Liri Prizrenit që sa të pak unë kisha më thonë nuk ka qenë interesuar me për malar, për shkak se siç dihet ata kanë thënë edhe trajneri kanë. Edhe trajneri do të thotë nuk jemi të interesuar për kupën, në anën tjetër do të mund të ndryshonte diçka me golin. Do të thonë për shkak se siç dihet ata janë të rrezikuar për të rrëmjen nga liga, gjitha forcat bazohen tek do të thonë që qëndrimin në Superligë.
Trajneri italian, si po duket Iliria, ka thënë javën e kaluar, ndoshta kërkon përforcime në janar. Po duhet përforcime për shkak se pse duhet të shtij konkurrencë sa më shumë në ekipë, dhe besoj që ndoshta në janar do të arrin të marrin përforcime, po është herët me fol për to, për shkak se është që më duket e treta ndeshje, apo e katërta. E tretë, po ashtu. E treta, edhe kështu që të shohin në janar ko tash pak a shumë me një ekipën, një futbolistat, mentalitetin thua se ka fillu me njoft në Kosovë, kështu që të shikojnë nga sezoni pranverur se me qëfar treneri kemi të bëjmë. Po, rezultati njëjt ishte edhe në ndeshjen Dugagjini Feronikeli, ati ka qenë flërimi gjatë ditës në Klin, për të e ka sill do të shumë raportin në vazhdim saj përket kësaj ndeshje. Feronikeli e ka demoluar Dukagjinin si mysafir me rezultat 4-0 dhe ka kaluar në çerekfinalet e Kupës e Kosovës. Fitoria e skuadrës nga Drenasi u realizua në pjesën e dytë, ku shënoi 4 gola në një fush as pak të përshtatshme në Klin. Nikli ishte ekip më i mirë edhe në pjesën e parë, ku krijoi shumë raste, përball një Dukagjini që rrezikonte me anë të kundërsulmeve. Ladrovsi dhe Regja ishin të parët që rrezikuan në minutat 57, por portieri Hajrizaj ishte në vend. Provuan edhe Fazleu në minutën e 18 dhe Hotin e të 25-ën, megjithatë goditjet e tyre shkuan jashtë portës. Më së afërmi golit ishte Morina i Feronikelit, por intervenoi Hajrizaj, duke shpëtuar gol të sigurt në minutën e 42. Në pjesën e parë të Dukagjini rrezikoi vetëm Altin Mërlaku që pati dy mundësi shënime, megjithatë nuk arriti të shënonte. Mërlaku u dallua edhe për depërtime që rrallë shihen në futbollin kosovar. Pjesa e dytë nisi në mënyrën më të mirë për Feronikelin, ku brenda 12 minutave shënoi 3 gola, kurse për vendasit 45 minutat e dytë ishin fatal. Në aksionin e parë, saktësisht në sekundën e 32, mysafirët shënuan me Astrid Fazleun, i cili u asistua nga Hoti. Nuk vonoi shumë dhe Drenicasit shënuan edhe golin e dytë. Pas një gabimi të kapitenit Palusha i përfitoi Regja, që ndali një top për Albutrint Morinën, i cili shënoi për 0-2 në minutën e 53. Pas 5 minutave, Feronikeli shënoi edhe golin e tretë me Kastriot Regjën, gol që ndikoi në largimin e shumë shikuesve nga stadiumi, të cilët ishin të dëshpëruar me rezultatin. Dukagjini, që ishte krejtësisht skuadër tjetër në pjesën e dytë, u mundua që të paktën të shënoi golin e nderit, duke rrezikuar me Millakun e Marmullakun. Megjithatë, asnjëri nuk arriti të realizonte në mundësitë që patën. Ndërkohë, 5 minuta para fundit, Artur Magani ia dha goditjen e fundit skuadrës nga Klina për 0-4. Na prej fillimit i kem ditë që kem bëjmë një ekip që ka kvalitet. Brenda dhe tereni pak i vështirë në pjesën e dytë ndikoi edhe përgatitja fizike, ndoshta. Tash na betë të fokusohemi vetëm ligë. Tereni ishte i papërshtatshëm në pjesën e parë, kështu që ndoshta edhe lojtarët dhe u ambientuan pak në teren, kështu që në pjesën e dytë u zhbllokua rezultati në momentin më të mirë. Fillim pjesës dytë, do të thotë tani ishte gjithçka më lehtë për neve. Një fitore e rëndësishme për neve sepse dihet si klub ambicit i kemi në dy frontet, në kupë dhe në kampionat. Feronikeli të martën do të mësoj kundërshtarin e radhës në kupë, kurse Dukagjinit i mbetet të fokusohet në ligën e parë ku synon rikthimin e elitën e futbollit kosovar. Ambicjet në dy fronte për skuadrën e Feronikelit, si pas ndimës trajnerit Faruk Elçani. Erdin, si e shek të Feronikel dhe të të edhe kjo skuadrë në ndeshën e dytë të kupës, dha një përgjigje kështu, sidomos në ndeshën e dytë? Është edhe kjo si Prishtina, të pëthonë, dy skuadrë që luftojnë dy fronte, si për kupë, si për kampionat, që gjo që kanë kvalitet, kanë kapacitet, është gjo normali. Po më shumë me thonë, një Dukagjin që vetëm ka mujtë me përballu vetëm 45 minuta, sepse si që dhjetë në fund prapë vendosë kvaliteti, gjo që Feronikeli e ka. Gjitha të gullat shënohen pjesën e dytë, është për meritën e gjitha ty në futbolistave.
Edhe Prishtina dhe Feronikeli kalojnë këtë fazë. Dy ekipet që krahas luftës që po e bëjnë në kampionat, janë edhe në kupë tash, dy ekipe cilat edhe mund të binë në këtë fazë kundër njëra tjetrës. E thashë më herë, diçka që i kemi përmendur disa herë, që është një problem. Janë dy skuadra që kanë shumë kapacitet. Nëse i shikojmë rezultatet, janë poshtë me rezultate të njëjta, domethënë me 0-4, 0-4, kështu që unë nuk kisha dashur me më përboll, domethënë çerekfinale këto dyja, për shkak se i duan futbollit kosovar që më vonë të takuan, që të eliminohen të paktën do ekipe që nuk kanë cilësi, nuk kanë cilësi, siç ka Prishtina dhe Feronikli. Shpresoj që mos takuan. Kemi edhe dy raporte të kësaj gjirojt të Kupës e Kosovës, 389 me Flamurtarin, një duel tepër dramatik i vendosur në vazhdime, dhe pas penaltive është vendosur në ndeshja ndërmjet Besës e Vllaznimit. Ti shojmë bashkë, kthehemi edhe njëherë për bisedën në studio. Trepçe 79 i ka mjaftuar koha shtesë për ta mposhtur Flamurtarin me rezultat bindës 3-0. Në stadium i Reza Lushta të Mitrovicës, 89-shi është kualifikuar në çerekfinale të Kupës së Kosovës me 3 gola të realizuara në kohën shtesë, pasi 90 minutat përfunduan me rezultat 0-0. Flamurtari luajti për një orë me një lojtar më pak në fush, pasi Andi Shala u ndëshkua me karton të kuq. 2 minuta me të filluar pjesa pare kohës shtes, zetarët kaluan e përsi me golin e bukur të nigeriani Gjibril Diawara. 10 minuta më vonë, Martin Mircevski pas një kundërsulmi të shpejt të vendësve, e mposhti për herë të dytë portierin Flamur Neziri. Në vazhdim Flamurtari u dorëzua krejtësisht dhe të 89-shi realizoi edhe golin e tretë. Në minutën e 111, Arber Pira erdhi nga mbrojtja për të realizuar golin e tretë për skuadrën nga Mitrovica. Komendi ndeshje, si se një ndeshje shumë e vështirë, fusha normal, fusha e vështirë, mirë po në vazhdime erdhë në shprejë përgatitja fizike. Për jashtimi lejtarit me karton të kuq, mendoj se ishte çdo gjë në rregull për ekipin. Ka funksionu si të mbas vija fundit e mbrojtjes shumë mirë, po me për jashtimin e lejtarve që mendoj se ishte pak një hapin gotë shumë mirë e ferit, u patëm shumë probleme mas në organizimin e në aspektin defensiv, edhe normal me lujt ndodhë me 30 minuta ose 35 minuta pjesës dytë me një lejtar ma pak, atëherë normal që ajo reflektuat të vazhdimet. Edhe pam dhe më thënë në pjesën e dytë vazhdime që patëm shumë probleme trepqa të nëndë patë ma shumë prej lujës edhe si rezultati asaj edhe shënoj 3 gola. Trepqa 89, kundërshtari në çerekfinale të Kupës së Kosovës, do ta mësoj më 11 dhjetor. Vllaznimi është kualifikuar në çerekfinale të Kupës së Kosovës, pasi e kanë poshtur pas ekzekutimit të penaltive skuadrën e Besës. Në stadiumin Shajn Haxhi Islami në Pej, derbi dy rivaleve nga liga e parë përfundoi me dramën e penaltive, në të cilën më të mirë ishin të përzgjedhurit e trajnerit Ismet Munishi. 120 minuta dhuruan shumë pak raste të mira shënimi, me të dyja skuadra që më shumë i friksoheshin rrëzimit nga kupa, sesa që kishin guxim për ta fituar atë. Penaltit më mirë nisën vendësit, të cilët realizuan me Malaziasin Blažorajević, kurse për Gjakovarët e nisi keq Lek Vula, që goditi vetëm shtyllën nga pika e bardhë. Futbolistët ndërruan rolet pastaj, pasi Mensur Duraku i Besës nuk ja doli të shënoj, dërsa Lorik Rudi misafirve ishte i sakt. Në serinë e tretë, Bashkim Shala dhe Jeton Dushi gabuan nga 11 metra, me rezultatin që mbeti i njëjtë. Fatlum Gashi Pejanëve dhe Burim Qorri i Gjakovarëve realizuan për të barazuar në 2-2 serinë e penaltive. Vendimtar në këtë duel ishte huqja kapitenit të Besës Fetim Kasapi, kurse kualifikimin kuqezinjëve u adhuroi Kushtrim Gashi, i cili realizoi penaltin kryesore. Skuadra nga Gjakova, kundërshtarin në çerekfinale, do ta mësoj të martën me shortin që hidhen nga ora 13. Tutje në çerekfinale shkojnë edhe skuadra Vllaznimit si dhe Trepçës 89 sot. Erdin. Një ndeshje kam po dhe më thënë Trepça 89 dhe Flamurtari, kryesisht ishë ndeshje barabart, jo me nëjë akcion, ndryshka po mire tha dhe treneri që kanë diku një lejtar, të cë pëse të luash i të bike një orë, të luash pa një lejtar dhe më thënë shumë duhet, shumë pregaditje, po duhet me qenë shumë pregaditje fizike, plus edhe atë
me në atë fush, dhe më thonë që ishte, nuk ishte e mirë, shë që mendoj që nështë aje ka penalizu flamurtorin ajo në dalja e lejtari me karton të kuq, nërso sa i përket trejpë që së të atënon, i ka met vetëm ku pa të pakten që mos të shkojnë një sezon huqë, sepse si që dhjetë kam bërë shumë investime këtë vit. Po, besa vlaznimin e duel i ligës të parë, nga raporti e pamë, skuadrat nuk është se treguan diçka nga loja. Nuk është se treguan për shkak se në gjofi një ona tjetën, ndoshta është përparësia të vlaznimi ka qenë për shkak se është treneri Ismet Munishi ka qenë edhe në besë, edhe në vlaznim, në dy skuadrat e ka në gjofi kapacitetin e të dy skuadrat, kështu që e ka bo lojnë që të shkojnë me penalti, si që dhjetë penalti është fatë, nduke se edhe këshin ushtru paka shumë penaltit, kështu që e ka shpërbly atë në fund me. Shohim fillimisht rezultatet e sëtetës e finales në Kupën e Kosovës, të gjitha ndeshjet, edhe këto që i pam raportet e tyre. Këto e rezultatet e sëtetës e finales, pam ndeshjen Liria Prishtina 0-4. Fush Kosova, Ferizaj 1-2, Drita Minatori 5-3, Besa Vllaznimi 0-0 pas 120 minutave lojë, 2-3 pas penaltive në favor të Gjakovarëve. Ballkani në poshtë njërë tjetër Gjilanin 3-0, kësaj radhe në kupë, Dugagjini në poshtë nga Feronikili 0-4, Trepqa 89 fiton ndaj Flamurtarit 3-0 në vazhdime, dhe Kika që në poshtë i Stogun 2-2 ishte ndeshja në kohën e rregullt dhe pas 120 minutave, 3-1 pas penaltive. Kika është njëra nga skuadrat që e përmend edhe ti Erdin, befasit e këtij edicioni deri më tani në Kupën e Kosovës. I shohim edhe ekipet që kanë kaluar tutje, ekipet që rekfinaliste nga raportet e morën vesh që më 11 dhjetor nga ora 13 do të hedhet shorti për të mësuar kundërshtarët e këtyre ekipeve që kanë shkuar tutje. Erdin, nga këto ekipet që janë, po i shohim dy ekipe nga liga e parë. Po, jërë që cekëm dhe merët është Kika që ka bo befasi edhe vllaznimi. Ndërsa, jënë, unë kësha me thonë, pretendent ma gjitha forcat që i qojnë të digital kupa e Kosovës është Drita, edhe Trepqa të Athenon, se si gjithë kanë bo shumë investimet, pakten mos tjetë një vit për ta i dështuar. Ndërsa, saj përket, nuk thashtë që nuk jenë favorit për Prishtina dhe Feronikli, po edhe këto dyja kanë me qenë shumë të rëzikshme, sepse gjitha forsat kanë mi bazu në kupë. Po, Ferizaj, Vllaznimi, Ballkani edhe Kika janë ekipet e tjera? E tjera, po nuk mendoj se pretendojnë. Okej, okay, sa ma shumë nëse ndodhë nëjë befasime marë, po nuk janë pretendent kryesor ose favorit. Thashtë ma herët janë ato katërta që është Prishtina, Feronikli, Drita dhe Trepqa të Athenonën, kësha me thonë njëmë favorit të kryesor për fitime. Nga kë grupi ekipeve, kështu që janë eliminuar edhe më herët, po më gërën për më duket vetëm skuadra Lapit, po, nga vetëm Lapit që ka investu shumë dhe më thonë ndër favorit, po nga njënë futbol nuk është asgjë sigur, për që prenda është futboli një ndër sportet ma që i ku ma të bukra në botë. Në shërt, se para shërë shortin, kështu, duke pa tash që gjithë ekip mund të luaj me se cilin skuadër. Unë kisha me thonë, gjitha ekipet kanë mu lutë paktën këtë gjirë të qerëfinale mira me Kikën, përshkak se Kika nuk është një e nivellit, përshamu si që është Prishtina, Drita apo Feronikli. Sepse si djetë është vetëm edhe kjo rundë është me një ndeshje, tjera ndeshje, pastaj është me ka dy ndeshje, vajtë i ardhje. Do të gjithë në finale, po, luën nga dy ndeshje, është din, si do tjetë pranvera në futbolin e Kosovës duke i parë... Po flitet që... Pasi kanë qenë ndeshjet e fundit sezonit. Ta mërë është përmbyllë shtë një veti futbolit Kosovës. Po flitet që ka me pas shumë përforcime, po të pakten e dim ne në futbol, se lejtarët e mirë është shtirë me marë, sepse janë gjithë janë nën kontrol. Asë një skuadrë nuk e lëshën lejtarën e mirë. Shtu që unë shpresoj që të bindë të pakten cilësi e jo sasi, si që ka... Si që kanë bërë dhe ekipe, kanë marë shumë lejtarë, për pak të nësë ka posë cilësi. Nërsa këto ekipet që pretendojnë për titull, shpresoj... Shka i duhet për shalë Prishtinës e Feronike, lit, a ju duhet përforcime këtyre skuadrave dhe ku? Unë e këmë thonë në më herë, nëse Prishtina është kryesus, po pak golshenus. Nërsa është pika ma e dëpë, kësha me thonë, është e sulmi. Nuk i mjafton basit ka lidi? Nuk besoj që i mjafton, për shkak se ka hupë shumë shansat. Te kishte Prishtina një sulmus, ma të mirë në mendej që kishte alo pikë ma shumë, po
Unë e këmë thonë ma herë që Prishtina për folën portierit dhe mbrojtjes këtu, me këto pikë. Nërso sa i përket Fenerniklit, është ekipe kompletume, të pakten me qëfar banke ka, qëfar, dhe më thonë, qëfar lejtor cilësor ka. Dritat është që Drita që ka fillu me probleme, shpresoj të marin. Në i punë, mendoj se të Drita ka me posë shumë ndryshime, për shkak se Drita tash më gjitha forësat i ka i bazën në kup. Në kup. Po edhe Trepçat të thënon po ashtu, që kanë marë shumë lejtarë, po nuk del nga njerë që të marë shumë lejtarë. Pritët ndryshime të këto dy skuadra? Unë mendoj që ka me posë ndryshime, për shkak se nuk i duen tash gjitha i kontingent i futbolistat që të paguen. Sepse si dihet nuk e kanë arsyetuar nuk e kanë arsyetuar sezonin, si dihet në kup nuk ka shumë ndeshje. Nga ekipet që priten zakonisht në këtë mini afat kalimtar, nuk ka shumë lëvizje të lojtarëve vendor. Lojtarëve të cilët janë me kontrata, mirë po i kemi disa situata të ndryshme në futbollin e Kosovës në këtë edicion. Keku, një skuadër që ka luajtur sezonin tërësisht me lojtarë të ri dhe po flitet se do të ketë përforcime, do të ketë ndryshime në kryesi dhe te flamurtari që ka pasur gati krejt sezonin mungesë të pagave. A mund të pritet sidomos te flamurtari largimi i yjeve, Alban Shillova për shembull apo lojtarë të tjerë të kjo skuadër? Është gjë normale që për shembull që Çeki ti Shillova të ketë oferta për shkak se është gëlçënuesi i ligës, edhe secila skuadër ka dëshirë ta ketë gëlçënuesin. Kështu që nuk besoj që kam ilshu gjithë, për shkak se unë në ca kam dëgju, si pas informatave të fundit, thuja se vetëm kam fillu më pagu lejtarë, kështu që nëse i pagun, asni lejtarë nuk mund të largohet pa fletëshimin e klubit. Por nëse ilshon atër gjithë këta futbolista, kam e pos për problem flamurtari i mbetin në Sëbelik. Nërsa sa i përket Kekut, si pas informacionëve që kam, është duke përgadit Keku për skuadrën për ligën e parë, për shkak se po mendojnë që mas një viti prapë të kthejnë Super League. Po, kush pret tjetë kandidat për titull, shtu përveç Prishtinës e Feroniklit, që kanë tregu kështu kandidaturën shumë herët, a mund tjetë Lapi serios, kandidat serios për titull, aty që është afer, Drita do të ketë ndonjë rast, edhe pse është largë me pik. Drita nuk mendoj se, dhe më thonë që do që është kandidat për shkak se është shumë largë, do të Prishtina shumë gaboj, po si pas gjysëm sezonit Prishtina shumë pak ka gabu nësë është, e ka vetëm një humbe, vetëm ato nga Drita, gjitha i ka tjera fitore dhe barazime. Nuk besoj që e lejan vetën Prishtina që të gaboj shumë, po ashtu unë kësha me thonë jenë tri, po unë kësha me thonë ma shumë është Prishtina dhe Feronikli. Edhe pse Lapi nuk është... Nuk të ka bindë asë njerë gjatë fisë sezoni. Asë njerë nuk ka bindë Lapi, nuk e di pse, edhe pse ka këthy shumë rezultate, po ndoshta është kontingentin e lojtarëve që e kanë Prishtina edhe Feronikli e bojnë që me qenë favorit dyja. Kështu që një gabim i njënës apo tjetërës, unë me dhe që sezonën tjetër kemi me posë shpesh ndryshime tabelës mes Prishtinës dhe Feronikinit. Po. Nëse njëna gabon tjetëra hypë në krye prapë, nëse e tjetëra në krye gabon, kështu që... Duke i pa këto dy ekipe në vjesh, nuk është se kanë gabuar shumë, a pritën gabimet, apo i bazohemi asoj pranverës në nxehtë në kampionatin e Kosovës. Po, pranverës në nxehtë për shkak se kalkulime ndryshme ndeshjeve. Ndoshta kam e pas më pak kalkulime për shkak se dy skuadra binë në dy mbarazh, kështu që është pe vendit 6-të e poshtë ja se gjitha janë të rrezikuara ti jesi në mbarazh, kështu që nuk mendoj që kanë me leju vetes për kalkulime se siç dihet mbarazh është një ndeshje mundet me shku gjatë një vit hoç çka ke investuar ti. Kështu që unë mendoj që prapë që këto ka mu forcu liria, ferizoj, si që po flitet, nështë ta këto ekipet pretendente kanë me posë ma problem, sepse se i zdijet në pranverë kanë me posë këto ekipet që binë nga liga, gjithë në deshe thuja se kanë me posë finale. Përfshirë tri ekipet e para, hajde edhe 4, të gjitha ekipet e tjera nuk janë kështu largë me pikë prej barajit, po, nuk janë sigur të apëthuaj se asë nga Trepçat 89, Gjilani, Vaz Balkani. Përveç Gjilanit, okay, kisha me thonë Drita për shkak se ka cilësi. E qartë, Dritën ashtu kështu nuk e gjitha lartë janë, unë kisha thonë që e kanë ma të sigurt, nuk është për barazh. Ndërsa këto tjerat, se që dihet se në pranverë kam qenë shumë andryshe, thashat ma herë këto ekipe që Shushër Ferizoj edhe Liria, unë kisha me thonë që gjithë ndeshe kanë me pas finale, sepse një gabim kam ju kushtu shumë, se nuk kanë ku ma me rikuperu si që ishte tani.
Faleminderit shumë Erdem për këtë pjesën e analizës të ndeshjeve të hupës dhe ndeshjeve të futbollit fundvit. Sigurisht ne do të takohemi edhe në edicione tjera të radhës. Faleminderit për ju. Faleminderit. Ndërsa do ta vazhdojmë këtë edicion të Sportit Total me ceremoninë e Komitetit Olimpik të Kosovës që ka shënuar 4 vjetorin e pranimit në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar. Shohim pas. Sot 4 vite më parë, Kosova festoi hapin më të madh të arritur në fushën e sportit. Komiteti Olimpik i Kosovës u antarësua me të drejta të plota në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar. Në 4 vjetorin e pranimit, KOKU organizoi gala mbrëmje. U dashën të kalojë 22 vite përpjekje sakrificë, 22 vite lobim e lutje për mirëkuptim, para se të vijë momenti historik kur sesioni 27 i Komitetit Olimpik Ndërkombëtar në xhirën e saj pranoi Komitetin Olimpik të Kosovës me vota unanime. Ndodhe kjo mrekulli me 9 dhjetor 2014, pra 4 vite më parë. Atë botë presidenti Komitetit Olimpik Ndërkombëtar ba deklaroi se tani tutje sportistë të Kosovës do të marrin pjesë në lojrat olimpike. Në këtë ceremoni morën pjesë figurat kryesore të sportit kosovar dhe jo vetëm. Të pranishëm ishin edhe kryeministri Ramush Aradinaj dhe ministri i sportit Kujtim Gashi. Kryeministri Aradinaj kërkoi nga bizneset vendore që t'i japin mbështetje më të madhe sportit kosovar. Në këtë ceremoni u nderua edhe ish-kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës Vadil Vokri, çmim të cilën e mori djali i tij Gramosi. Përveç kësaj, Majlinda Kelmendi dorëzoi pinin, skitarit Albin Tahiri që ishte pjesëmarrës në lojrat olimpike dimrore. Jam mbyllur garat e stinorit vjeshtor edhe në futsal. Në këtë fundjavë, ekipi ynë ka përcjellë ndeshjen Prishtina-Juniku, një duel i cili u shqua me shumë gola këto në kryeqytet. FC Prishtina ka mbyllur me fitore sezonin vjeshtor në futsal, pasi e ka deklasuar skuadrën e Junikut me rezultat 14-4. Në pallatin e sporteve në Prishtinë, në një atmosferë të zbetur me shumë pak tifoz, Prishtinasit në të gjitha aspektet janë skuadër larg më e mirë se mysafirët, të cilët përveç cilësisë vuanin edhe nga fondi i varfër i lojtarëve. Skuadra nga Juniku kreç ka arriti të bëjë shtë ky gol në minutën e parë nga Zeç Kuqi, i cili zuri në gjumë të gjithë lojtarët e Prishtinës. Mirpo, ajo që pritej edhe ndodhi në vazhdim. Vendësit u kthyen shumë shpejt në lojë dhe në pushimin mes pjesëve shkuan në epërsi prej 3 golash, 5-2. Në pjesën e dytë, skuadra e drejtuar nga Juar Morina mori komplet lojën në dorë dhe filloi goleadën duke shënuar nga të gjitha pozicionet. Fantastik në këtë përballje ishte Erkan Seferi, i cili realizoi plot 5 gola, kurse Jeton Rukovci, Behar Topalli dhe Drilon Paçarizi shënuan nga 2 gola secili. Në listën e realizatorëve me nga 1 gol ishin edhe Dragan Petrovic, Mërgim Dervishaj dhe Elison Neziri. Për mysafirët Zeç Kuqi dhe Arianit Nivokazi realizuan nga 2 gola. Prishtina e mbyll pjesën e parë të stinorit si një nga pretendentët kryesor për titull, pasi në 8 ndeshje të zhvilluara ka arritur 7 fitore dhe vetëm 1 humbje. Nga ana tjetër, Juniku mbetet në pjesën e poshtme të tabelës me vetëm 4 pikë të tubuara. Kaq nga ky weekend dhe nga ky edicion i Sportit Total, për më shumë na përcjellni në koa.net. Natën e mirë.